Përplasjet brenda prokurorisë së përgjithshme riktheu në vëmendje pas vendimit të kryeprokurorit Adriatik Lalla për të shkarkuar nga detyra e kryeprokurorit të prokurorisë së apelit Shkëlqim Hajdarin, një personazh i përfolur rreth një jave më parë se u përfshi me një incident me shefin e tij, prokurorin e përgjithshëm. Jeni marrë mbrojtje? Po, bie, po, po, po. Mbrojtje të posaçme. Për lidhur me incidentin? Mendoj se po. Sepse para dy ditëve kam njoftuar me anë të një materiali top sekret presidentin, kryetarin e Kuvendit, kryeministin, lidhur me përfshirjen direkte të zotit Lalla në incidentin e ndodhur me datën në Hotel Tirana. Në postin e kryeprokurorit të prokurorisë së apelit u emërua Dritan Peka. Këto ndryshime vinë në një kohë kur reforma në drejtësi është në top agjendën e politikës së Tiranës.